Përshëndetje, mirë mëngjesi për juve dhe për gjithë shikuesit të emisionit të mëngjesit. Sot jemi në fshatin Vragoli të komunës Fush Kosovës. Më sakt jemi tek shkolla e vëllezërit Frashërit, e këtij fshati, ku prind fshatit Vragolina kanë lajmëruar se këtu në këtë shkollë nuk po mbahet mësim për nxënësit e parafillores prej 3 javësh. Kjo për shkak të vdekjes së mësuesës që e kanë pasur paraprakisht, të ndonë se për rreth 3 javë pra nxënësit nuk janë duke shkuar në shkollë dhe në këtë mënyrë nuk është japur asnjë përgjigje sipas prindërve pra gjithherë nga kjo shkollë se çfarë do të ndodhë pra me nxënësit të cilët ende kanë mbetur pa mësim. Ne hym pikërisht te kjo shkollë, mirë po përgjigjësi kësaj shkolle nuk dëshiroi të prononcohet para kamerës, mirë po në një përgjigje, pra jashtë asaj, ai na tha se është hapur konkursi nga komuna për një mësimdhënëse këtu, për shkak se është vetëm një klasë e parashkollorit, si dhe si vasti, pra konkursi është hapur dhe ka përfunduar, janë përzgjedhur mësimdhënësit për shkolla parafillore, për klasë për parafillor, mirë po që ende nuk është mbyllur për shkak të procedurës edhe të ankesave, e cila është brenda këtij muaji dhe pas mbylljes së kësaj procedure do të është bërë pra dhe përzgjedhja e mësueses, e cila do të vi pra pikërisht për klasën që nuk është duke mbajtur mësim për rreth 3 javë. Sipas përgjigjes të shkollës, gjatë këtyre 3 javëve nuk është bërë asnjë zëvendësim, si dhe nxënësit pra kanë mbetur pa vijuar mësimin. Mirë, kanë marrë përgjigje shkolla nga DK-ja, se nuk ka zëvendësim fakse, në rast të tilla shkohet me zëvendësim zakonshëm. Në fakt, si pas përgjegjësit, pra përveç zgjidhjes së hapjes së konkursit, nuk është ndërmarrë asnjë zgjidhje tjetër. Pas kërkesës që kanë bërë, pra duke qenë se ka vdekur mësuesja paraprakisht, me këtë informatë, komuna ka hapur konkursin. Krejt që kanë bërë do të është kjo zgjidhje, duke hapur konkursin, duke u përzgjedhur kështu mësimdhënësit, dhe pas mbylljes së procedurës do të vi një mësues e ri. Mirë, interesante në fakt gjitha kjo. Nështë do duhet flasim. Vetëm që ka qenë deri më tani është bërë me vetë financim në fakt vite më parë, sipas përgjigjes është bërë me vetë financim një mësuese për parafillor, mirë po që kohëve të fundit ajo ka nisur të bëhet me financim të komunës në këtë rast. Mirë po që zgjidhje tjetër, pra nuk është bërë që 3 javë ka nxënës pra të kësaj shkolle të cilët kanë mbetur pa vijuar mësimin.